Shikues së dashur, jemi ende duke raportuar live këtu nga komuna e Zveçanit. Në këto momente po e shohim një kamion i cili po drejtohet pra tek pjesa. Pra shikues së dashur, jemi live duke raportuar këtu nga pjesa veriore e vendit, pra tek komuna e Zveçanit. Po i shohim disa mjete të rënda, pra është një eskavator që po e bartë një kamion për në pjesën pra të Zveçanit, po besohet që po dërgohet në bajzë të Zveçanit, aty ku edhe janë ekipet e policisë të Kosovës, të cilat pra që shdihet që nga mbrëm janë duke tentuar që të vendosin sigurinë atë pjesë të vendit. Po konsultohen pra me zyrtarët e policisë të Kosovës, të cilët po vazhdojnë që të qëndrojnë atë pjesë. Jemi live, shikues të dashur, jam Gentiana nga Gazeta Nacionale. Janë po ashtu edhe një autoblindi policisë të Kosovës që po vazhdojnë që të qëndrojnë në këtë pjesë. Jemi që nga ora 9 të mëngjesit që kusë dashu duke raportuar nga kjo zonë. Situata në këto momente këtu ku jemi ne mund të themi që është relativisht e qetë, me gjitha të ko paskohet po dëgjohen të shtëna me armë zjari tutje në pjesën pra në të majtën. Time është rruga e Zveçanit, pra që qanë për në... që qanë për në fshatin Banjska aty dhe ku janë duke u zhvilluar pra aksioni policisë të Kosovës për të vënë nën kontrol situatën në manastirin e Banjskës. Po e shohim eskavatorin e policisë të Kosovës i cili pra po drejtohet në zonën ku tashmë janë të vendosura pak metra larg ekipeve të policisë të Kosovës, janë të vendosura ekipet e KFOR-it me autoblinda dhe pak më poshtë rreth 1 km gjys vendit ku tashmë jemi ne janë të vendosur pra zyrtarë të policisë të Kosovës që janë duke u ballafaquar me grupin armatosur serb, të cilët janë me maska. Pra, deri më tani, zyrtarisht, sipas pjesëtarëve të policisë së Kosovës, është një person i vrarë i grupit terrorist serb. Megjithatë, mediat po raportojnë se ka edhe viktima të tjera, por zyrtarisht ende nuk ka informacione. Ajo se çka dihet deri më sot është se si pasojë aksionit të policisë së Kosovës në këtë pjesë, një polic rreshteri policisë së Kosovës me priorte nga vështria ka pësuar si pasojë të shtëna me armë zjarri. Megjithatë, një person tjetër, pra po ashtu pjesëtar i policisë së Kosovës, është lënduar dhe i është nësruar një operacioni në klinikën e kirurgjisë trakale të QKK-s, ku edhe i është hequr një predh në gjoksin e majt dhe në krahun e majt. Janë këta pjesëtarë të policisë së Kosovës, është ky stacioni i parë pra që qënë tek pjesa pra fshatit Banjsk të komunës së Zveçanit. Tutje janë pjesëtarë të KFOR-it, të cilët janë disa autoblinda, të cilët po qëndrojnë atë zonë për të siguruar kështu një ambient të sigurt për policë kosovarë, me gjitha të edhe për qytetarët e zonës që janë në tutje. Por ajo se shka dhjetë poshë kësaj, rreth 1 km gjys vendet ku gjendemi tashmëne, janë duke u zhvilluar, është duke pasur në vazhdimësi të shtëna me armë zjarri nga grupi kriminal e nga zyrtarët e policisë të Kosovës, natyrisht që kërkohet vëmendje dhe vigjiliencë të cilët në mbrojtje pra të territorit të tyre tashmë shënuar vetë një viktim e grupit kriminal sërb, e kjo zyrtarisht është konfirmuar edhe nga ekipet e hetuesisë kosovare. Pra shikues të dashur, ne po vazhdojmë që të qëndrojmë në këtë pjesë të territorit të Kosovës. Jemi në Zveçan saktësisht në rrugën pra që qan magistrale Mitrovic-Rashk. Kjo rruga këtu që po e shihni, shikues të dashur, është pjesa pra pjesa problematike në cilën është duke pasur përleshje në mes të personave të maskuar dhe me armë të rënda dhe pjesëtarëve të policisë së Kosovës.
Jam unë Gentiana Sani, është kamermani Arber Latife dhe janë dhjetra kolegë të tjerë gazetarë të cilët që nga orët e para të mëngjesit të sotëm janë duke u përcjell nga afër situatën dhe duke sjell tek ju shikues të dashur të rjat e fundit në kohë reale të dhëna të sakta rreth asaj se çka po ndodhet këtu në këtë pjesë të vendit. Duhet jemi real, ka disa paralajmërime prej zyrtarëve të policisë së Kosovës për neve gazetarëve që të mos shkojmë tutje për shkak të ndjeshmërisë së situatës dhe disa herë zyrtarët policor kanë kërkuar nga gazetarët që të tërhiqen mbrapa duke krijuar kështu një ambient të sigurt të veprimit edhe për policinë e Kosovës, megjithatë edhe për gazetarët. Të kujtojmë edhe njerëz se çka ndodhi mbrëm rreth orës 2 të mesnatës, zyrtarët e policisë së Kosovës marrën informacion se janë dy kamion të cilët gjenden në këtë pjesë. Është edhe një autoblind zyrtar të dashur e cila pra është stacionuar, faktikisht po kthehet për të vazhduar tutje. Janë disa vetura faktikisht të policisë së Kosovës të cilët po shkojnë në vendin pra tek manastiri Banjskës Zveçanit. Jemi live shikues të dashur duke sjell kështu trejat e fundit pra nga Zveçani. Janë disa vetura të policisë së Kosovës, faktikisht dhjetra vetura dhe disa autoblinda më parë, pa edhe një mjet tjetër të rënd. Një eskavator i cili dërgoj mjetë të tjera të rënda brenda asaj hapsire për të dalë ndim natyresht kolegëve të tyre polic, pjestar pra të policisë Kosovës. Shikues të dashur, jemi që nga orët e hershme të mëngjesit të sotëm duke sjell pra një shtrijat e fundit sa i përket situatës në pjesën veriore të Kosovës. Jemi pra këtu në Zveçan. Me gjitha të për trijat e fundit, ju lusë që shkani tek nacionali videos për t'i para ato. Ka disa dhëna të tjera të detajuara, ndoshta tash për shkak të ndjeshmërisë rasit, disa nuk po mund të i përmendim, megjithatë, aja se çka dihet këtu, situata vazhdon të jetë absolutisht e tensionuar, vazhdon që të ketë shtem të forcave të pjesëtarëve të forcave të policisë së Kosovës. Është pra ky korridor i vetëm faktikisht që çon tek pjesa e manastirit të Banjskës së Zveçanit. Atje edhe ku ka grupet armatosur atë qytetarëve sërb të cilët po përleshen dhe po gjuajnë në pjesëtarët e policisë së Kosovës. E që si pasojë gjuajtive një pjesëtar i policisë së Kosovës gjatë natës së mbrëmshme pësoj fatkeqësisht rreshtirin nga vushtria, megjithatë një tjetër kolegi i tij u plagos, ai po trajtohet në QKK. Mos harrojmë që edhe mjek kosovar tash më vesh kanë shpreh gatishmërinë që të jenë pranë secilit polet, pranë secilit qytetar i cili në një mënyrë apo tjetër ka pësuar, e si rrjedhoi kanë ngritur emergjencat e tyre në dy shtabe, për fillim në spitalin e vushtres, tutje në spitalin e Mitrovicës dhe në dispozicion natyresht është edhe qendra klinike universitare e Kosovës. Qytetarë të dashur, pra janë këto trijat e fundit që na vinë nga Zveçani, i pat edhe në pamje direkte një eskavator që barti brenda disa mjete të rënda dhe pam disa vetura të policisë së Kosovës, një autoblend të cilat u futën në zonën pra që janë në manastirin e Banjskës. Natyrisht, si çdo herë tjetër në pjesën veriore, interesimi i gazetarëve kosovarë, po edhe gazetarëve të mediave tjera, qoftë rajonale apo edhe ndërkombëtare, është jashtëzakonisht i madh. Janë me dhjetra gazetarë të cilët që nga ora e mëngjesit, orët e hershme të mëngjesit, janë duke raportuar minut pas minuti për të sjellë tek ju të rejat e fundit, pra sa i përket zhvillimeve të fundit në këtë pjesë. Ta potencojmë që asnjëri nga një gazetarët që jemi këtu në këtë vend të ngjarit, në këtë situatë të tensionuar, absolutisht asnjëri prej njerëve nuk ka ndonjë masë mbrojtëse, si Elia Kantiblop apo diçka tjetër e cila do të na mbronte të paktën sa do pak nga të papriturat që sjell faktikisht ky teren. Jam unë Gentiana Sani që po flas, në anën tjetër jam bashkë me kolegën Arber Latifin, që jemi këtu në vendin e ngjarjes e që po i sjellim tek ju në kohë reale trejat e fundit pra nga kjo pjesë e Kosovës.
Policia e Kosovës çdo herë është në kryer të detyrës, janë këta zyrtarë policorë, se faktikisht ne që nga orët e ardhshme të mëngjesit kur jemi këtu, kanë qëndruar këtu bashkë me ne në këmbë, duke siguruar një ambient të sigurt faktikisht për të gjithë neve, por edhe duke monitoruar situatën. Tutje, me të hyrë pak brenda, mundemi patë edhe disa autoblinda të Kforit, të cilat po të qëndrojnë aty. Me ata si çka pam ne, janë diku rreth 7-8 autoblinda, nëse nuk gaboj të Kforit Zvicran. Kjo është pra situata qytetarë të dashur në pjesën veriore të vendit, edhe njëherë për juve që keni hyrë pak më vonë, nuk keni mujt me pa, është ky korridori këtu që çan për në fshatin Banjs të komunës së Zveçanit, aty edhe ku situata është tensionuar. Ko pas kohë sot janë të zgjuar të shtëna të ashpra me armë zjarri, janë parë ekipe të shumta të policisë së Kosovës që janë shkuar në atë zonë. Gjatë gjithë kohës po ka përforcime për kolekt. Të janë pamet e fundit pra në kurreale që na vinë nga Zveçani. Shkuz dashur, mësë harroni të klikoni në nacionale video si keni lajmet e fundit të konfirmuar në kurreale dhe të sakta se i përket këti zhvillimi, pashtu në nacionale video nëse doni të shikoni pashtu me video trejat e fundit që na vinë nga kjo zonë. Unë pjole dhe me pak pamje, duke juruar ditë mbarë, dëgjojme në trejat e tjera të fundit nga kjo zonë.